mucho. Vamos a ver. Atëherë të dashur, u rikthyem pasi ndjekim një inser të shkurtër të operas Goca e Kaçanikut, e cila do vije me premier për herë të parë. Është një moment historik për herë të parë që nga kompozimi i saj në Prishtinë me datën 23 shkurtër. Për të folur më shumë për këtë, kemi të ftuar përmes platformave online drejtorin e institucionit të operas së Kosovës, zotrin Meriton Ferizi. Përshëndetje. Përshëndetje. Falenderoj shumë që gjetët kohë të jeni me ne. Knatësi që dojnë me një parking të prova tjera për jemi me aktivitetet shumë për pavarësin e Kosovës dhe me knatësi e vaftë. Pse pikërisht opera Goca e Kaçanikut dhe rëndësia dhe pesha që do luaj premiera kësaj vepre, dhe më thënë tashmë në operën e Kosovës? Po, se një para 2 vite, regulore dhe planin e punën, edhe kemi obligim që veprat kombëtare i kemi ta trevave, po edhe të kodas e kemi fatin që i kemi dy herë, Gocën e Kaçanikut e para dhe të më marrë bresht e ta është kujt për vitin 2004, edhe për hirë të rëndës edhe ta Kaçanikut në 78, është shfaqë për 100 dhe shqiptarët të Prizrenit, në Prizren dhe në Prizren, por në formë fëtëtëtëtëtëtë, edhe me të fragmente e ju e pilotë. Dhe ta kemi fatin që ta shfaqim si premiera pilotë, por e pas 53 vite, si që thate dhe ju, na gjemë në edhe në 25 vjetëporin e rinjë të Kosovës. Tu që është një fest për Kosovën, e po përgatitim një premier. Sa mori kohë gjithë përgatitja e kësaj opera? Mori kohë 3 muaj, kështu të themi,
Po që një muaj është një herë kemi shku ma ato audicionet për kor orkestër solist. Dhe pastaj përpat editimi partiturës, sepse kanë qenë disa verzione. Dhe që një muaj jemi në, me regjisorin në përmbrovë e regjis me kor e solist. Dhe tashme nga bashkohet edhe orkestra cila ka mojt veçmas. Jemi me sol, ashtu, infrastrukturë nuk kemi ende, nuk e kemi shtëpinë operës dhe baletit, kështu që duhet të endemi në për sala të ndryshme, për të shkuar pastaj në salën AMC, atje të improvizojmë një skenë, si që kemi bërë dhe Traviatën edhe opera tjera ose gala koncertet, sepse ende nuk e kemi shtëpinë tonë. Por, derisa ta kemi, ne do të ndërtojmë institucionin me kuadro, me kështu, që kur të ndërtohet në gjejtë përgatitur dhe ta jetësojmë tamam ashtu si që e meritojnë artistët. Përmbushën sa do pa kriteret apo kushtet të salat, më thënë, e AMC-s që të performohet kjo oper dhe po ashtu ka në një premtim apo lajmë se kur më në fund Kosova do bëhet me shtëpinë e saj operistike? Duhet të themi për fat që kemi edhe, sepse plani kemi me salën e sportet, por Kosova i fitoi drejtën për organizimin e lëndave mendore dhe tani ato stalla janë fut në renovim. Dhe kemi vetëm këtë opsion, do të thotë sallën AMC, gjitha institucionet që i kemi shtetërore, qendrore dhe i plotëson ka hapësirë të mjaftueshme, por duhet ta mveshim e ta improvizojmë që të duket ta adaptojmë si një sallë teatri apo opera. Kështu që një katër herë ka ndodhë që është anullu konkursi për sepse qeveria, ministria i kanë hapë konkurse ndërkombëtare për ndërtimin e salës, por gjatë rrugës me ankesa, me këto si që në procedurat ngelet prapa, dhe thëtë, jemi në rrugë të mirë, por nëse dështën edhe kësaj herë që është afër për të arrit një farë projekti i mirë, do të thotë kthehemi prapë në pikën zero që duhet procedurat nga fillimi që të hapet konkurs ndërkombëtar, sepse toka tashmë ekziston parcela bashkë me komunën e Prishtinës, është ndarë të prapa pallatit të rinisë, ai parkingu i madh, i cili i plotëson kushtet që të jetë aty një ndërtesë e mirë, sepse ai gurë themeli që është vu në vit pas luftës, do të në vitin 2008, ka rënë poshtë sepse ka dalë probleme pronësore e kështu me radhë. Kësaj radhe opera do vije në bashkëpunim, do të thonë institucioni i operas do vije në bashkëpunim me Baletin Kombëtar të Kosovës, apo jo? Po, patjetër janë të ftuar 5 çifte balerinësh, edhe orkestra, kori, këto i kemi, nuk i kemi të punësuar të rregull, por që hapim, janë të angazhuar, hapim audicione për pranim, kështu që kemi një trup të re, premtuese që kur hapen kodet e reja buxhetore për stafin artistik dhe teknik, i kemi thuajse të gatshëm përveç atyre shtesave dhe instrumenteve deficitare ose solistëve që na mungojnë, i ftojmë nga jashtë, për fat tash jemi një miks i mirë. Kemi edhe solist nga Maqedonia, regjisorin e kemi fat që e kemi Nikolin Gurakuqin, mjeshtrin e madh, edhe që po e drejton shumë mirë dhe ka vënë binar gjithë regjin e cila du tjetë madhështore. Dhe më thonë kemi kombinim dhe nga trojet tjera shqiptare, jo vetëm nga Kosova. Pa tjetër edhe me një fat mirë që edhe autorin e kemi gjallë, profesorin akademik Raul Dhomi, cili, me të cilin takome dhe jepë sugjerime se për vende se si duhet të rjedhë e gjithë opera ati. Kështu që bashkarisht do të bëjmë të mirë dhe si produkt, për herë të parë po bëjmë produkt vendor me kostume, me skenografie, me gjitha këto që e përbëjnë, e formojnë një operë, sepse kishim Traviatën, po ishim në produksion bashkë me Bulgarin që nga kanë ardhë nga atje me kostume, me ndryqim, me zërim, me gjitha, dhe po mundohemi që ky produkt jetë 100% shqiptar, dhe pastaj ta endim edhe në për
në Shkup, në Tiranë, në këto qendrat shqiptare. Do të thëmë, përveç datave 23 shkurt dhe 25 shkurt 2024, që do shfaqet në Prishtin, opera do ketë dhe një turne. Pa tjetër, nuk jenë datat e caktume, e dim që në Macedonia është një vizë zgjedhor dhe janë një qeveri teknike, edhe në Shqipëri duhet t'i marim ato datat që jenë t'lira, sepse është vështirë t'a blokosh një teatr për një javë. Kështu që në pjesën, me siguri në pjesën e dytë të vitit, kalendare kështu sezonal që është artistik, do të shqyqojmë që t'i dërgojmë edhe atje, sepse si që thash është një miks me solist, me kor dhe orkestri në të përzim nga gjitha trojët, sepse është një vepër komtore dhe një produkt i jonit të cilin dëshirojmë ta promovojmë dhe ta dërgojmë, jo vetëm këtu në trojët shqiptare, po pse jo dhe në tardmen edhe në rajon dhe jashtë në për Evropë e botë. Opera Goca e Kaqenikut vjen si opera e dytë e operës së Kosovës, apo jo? Sa interesim kemi nga publiku për këtë lloj arti? Për fat mirë, kemi një audiencë shumë të mirë, sepse është kriju, duhet të falendëruar edhe Filharmoninë e Kosovës, baletin, teatrin, ansamblin e këngëve dhe valleve Shota, ku kemi një publik të zjartë shumë të mirë, kemi është dëshmua edhe në Traviat, kur s'kemi pas vende, do thot, për t'i sistemu, edhe tash është interesimi jashtëzakonisht i madh, edhe pse ajo sall nuk ka më shumë se 600 ulse, e kemi mendu që ta bëjmë edhe me 21, do të 21, arti një platform, arti në shkolla, që t'i ftojmë gjitha shkollat publike, që t'vinë dhe ta projetojnë drejt për drejt operën e tyre të parë, jo vetëm ta mësojnë nga kurrikulat shkollore që është Goca Kaqenikut, por edhe ta prekin drejt për drejt. Pastaj me 22 që është prova gjenerale, t'i ftojmë gjitha shkollat e muzikës, fakultetet private dhe publike dhe private që janë, edhe Universitetin e Tetovës gjithashtu, Filharmoninë e këta ardashit që i kemi, që ta kompenzojmë paka shumë ta lëmë premierën dhe reprizën për publikun e gjërë që dëshirojnë dhe është shumë interesimi madhë. Unë falenderoj shumë që gjete kohë t'jesh me ne, vërtet një intervist e këndshme, shpresoj të ketë interes sa më të madhë për operën dhe shpresoj që dhe ne pse mos të marim pjesë, ndoshta jo tashmë, po në Shkup ose dhe në ndonjë paraqitje tjetër. Ju falenderoj shumë. Faleminderit për ju shumë, gjithashtu ditën e mirë. E tashmë të dashur, erdhi koha t'ju uroj një pasdite, një mbrëmje dhe po ashtu një fundjavë të këndshme. Erdhi koha të përshëndetemi deri të hënën. Ju uroj çdo të mirë, shpresoj ta kaloni sa më bukur këtë fundjavë, të mbaroni gjithë planet dhe takimet që do keni me miqtë apo me familjar dhe po ashtu të shijoni ditën e nesërme, e cila 17 shkurti është simbol, më thon tashmë, i shumë festave. Miropafshim dhe shihemi të hënën.